Përshëndetje shikues të televizionit publik, jeni në transmitimin e drejt për drejt në studion e hapur të kanalit të tretë RTK-s. Unë jam Ermal Reza dhe me ne në studio është Abdul Selam i Shkodra, zëvendës ministër në Ministrinë e Punëve të Brendshme. Zoti Shkodra, mirë se erdhën në RTK. Mirë se gjej, Ermal. Ditë më parë, UNDP-ja e lansoi një projekt lufta kundër krimit kibernetik. U tha se projekti do të trajtojë krimin kibernetik duke ndihmuar në zbatimin e strategjisë për siguri kibernetike në Kosovë, duke zhvilluar kapacitetet e institucioneve kyçes dhe duke rritur vetëdijsimin për kërcënimet që paraqet krimi kibernetik. Cili është objektivi kryesor i këtij projektit, zoti Shkodra, me që dhe Ministria e Punëve të Brendshme ka qenë e përfshime në këtë projekt? Fillimisht më lejo të them se bashkërisht kemi bërë lansimin me partnerët tonë siç është UNDP dhe ambasada norvegjeze, me çka jam falënderues. Qëllimi i këtij projekti është që të ketë një mori aktivitetesh me të vetmin qëllim që të ketë rrjeta më të sigurta për shfrytëzues të internetit, siç është Policia e Kosovës, Ministria e Punëve të Brendshme, gjitha institucionet publike, personat juridik dhe qytetarët e vendit. Projekti do të jetë me një mori aktivitetesh, siç do të jetë trajnimi i gjyqtarëve, policëve, prokurorëve, për arsye që të kenë sa më shumë njohuri lidhur me infrastrukturën kritike, ku do të krijohet një libër në formë doracoku që të njëjtit ta kenë në vazhdimsi gjatë kryerjes së detyrave të tyre të përditshme. Kem parapat që të kemi një fushat sensibilizuese, duke bashkëpunuar me të gjitha institucionet, veçanërisht duke investuar në kuadrin e certave nacionale, siç janë ekipet e reagimeve emergjente kompjuterike në rastet kur ballafaqohen me sulme të fushës së sigurisë kibernetike. Po, është shqetësim global kjo çështja e krimit kibernetik. Çfarë është ky kërcënim, nga kush vjen dhe ndaj kujt është i drejtuar, zoti Shkodra? Po ju e dini që është sfidë globale për vetëm arsye sepse bota moderne ecë shpejt në këtë segment dhe nga dy rrafshe krijohet kjo pasiguri kibernetike. Nga njerëz me talent veçantë këtë segment dhe nga çarqe të cilat nuk i dojnë të mirën vendeve siç janë konkurrent në fusha të ndryshme. A ka Kosova talent të tillë, zoti Shkodra, keni identifikuar njerëz që kanë prirje në mënyrë që institucionet merren me ta, ndoshta të marrin xhirin e vet, të trajtojnë që të punojnë për Kosovën? Po vendi ka një zhvillim të havshëm këtë drejtim, veçanërisht të rinjt janë pasionantë kësaj fushë dhe kanë njohuri të ballshme në këtë segment. Dhe besoj që jemi më mirë në rajon se gjitha vendet e tjera, edhe sa i përket infrastrukturës ligjore, duke përfshirë që jemi vendi vetëm në rajon që kemi një strategji nacionale, e cila ka një plan të veprimit, dhe po provojmë që të avancojmë në këtë drejtim duke shkruar edhe ligjin për sigurinë kibernetike. Tashmë grupi punues është kriju dhe po bëm punën e tina, ku janë të përfshirë gjitha institucionet, siç janë HSI, AKI, Ministria e Forcës së Sigurisë, Ministria e Punëve të Brendshme dhe gjitha aktorë relevantë në vend. Gjitha institucionet që kanë të bëjnë me çështën e sigurisë. Nga cilat shtete vijnë kryesisht kërcënimet kibernetike, zoti Shkodra? Keni informacione? A është sulmu Kosova? Keni statistika? Çka ka ndodhur? Na në fund vit 2018 kem pas një sulm të tillë dhe shumica e tyre kanë qenë IP që janë përdorur për të sulmu institucionet e vendit, e me çka nuk kanë arritur që të hakohen, kanë qenë nga Serbia, një pjesë e tyre nga Bosna e Hercegovina dhe disa IP nga Maqedonia, po ashtu kem pas edhe të cilët kanë ardhur nga Federata Ruse. Qa është duke bërë shteti i Kosovës përveç këtij projektit që tashmë keni filluar
për t'i vedisu qytetarë dhe individ cilët mund t'jenë targeti këtyre sulmeve. Kryesisht besoj mund t'jetë firmat, kompanitë, biznesit cilat kanë qarkullime bankare, mund të them, ndoshta bankat janë ato cakën ndoshta më i madh i sulmit të këtyre hakerëve. Kosova është, siç e potencova më herët, njëri ndër vendet e pakta që ka një strategji nacionale dhe një plan veprimit, dhe në kuadër saj janë të përfshirë të gjitha institucionet, duke përfshirë edhe shoqatën e bankave të Kosovës, po ashtu edhe një mëri tjetër e institucioneve, me çka në vazhdimsi punojnë që të implementohet plani i veprimit i asaj strategjie. Para disa ditësh kishim një punëtori ku bëm një analizë të asaj strategjie dhe delçi mbi 75% të njëjtës strategji ka gjetë implementim. Deri me tani mund të them që jemi të kënaqur, por ambicet tona shkojnë për tek kësaj, do të bëjmë edhe ligjin për siguri kibernetike dhe do të bëjmë pamundur që qytetarëve tonë të ofrojmë sigurinë kibernetike në përputhje me avancimin edhe me trendin që globale po avancon. Nëse ndodh një sulm, cilat institucione, kujt duhet të drejtohet individi në këtë rast ose ndonjë kompani? Hakohet, kujt duhet të drejtohet të parit? Nga që ndrojmë mirë në këtë rafsh, kemi disa mekanizma, siç është ASHI-ja, është CERT nacional, kemi një njësi të specializuar mirë të policisë Kosovës, e cila është 8 masa aktive, dhe ju e dini që në momente kur është tentuar që sulmohen institucionet e vendit në dhjetorin e kaluar, ke pas një mbledhje urgjente dhe ke marrë gjitha masat dhe ke arrit mi parandalu sulme që kanë ardhur nga këto vende dashakeqe për vendin tonë. Zoti Shkodra, e kemi në pjesë të këtij emisioni edhe kolegën Trëndëlin Ramadani, e cila gjendet me profesorin Blerim Rexha, njës i mirë i kësaj fushe, dhe do të marrim edhe opinionin e tij. Trëndëlin, nëse je në linjë. Po, Ermal. Atëherë po ja ku kaloj linjën juve me profesorin. Faleminderit, atëherë jemi me profesorin Blerim Rexha, profesor në Fakultetin Inxhinierisë Elektrike dhe Kompjuterike, me të cilin do të flasim për trendet e fundit botërore të krimeve kibernetike. Përshëndetje, profesor. Përshëndetje për ju dhe për shikuesit tuaj. Atëherë, siç e cekëm tani më, krimet kibernetike janë bërë një farë mënyrë trend botëror, si qëndron Kosova në këtë aspekt. Po Kosova në këtë aspekt qëndron pothuajse sikurse vendet tjera të rajonit dhe sikurse këtë vendet e krejt botës që tani janë të përfshirë në këtë skemën e digitalizimit. Kosova ka një shkallë të penetrimit internet apo të përdorimit internetit mbi 80%, që është afër mesatarës apo te mesatarja e vendeve të Bashkimit Evropian, dhe duke qenë anëtarë të komunitetit kibernetik apo të cyberspace, edhe ne jemi viktima dhe jemi të sulmuar, po ashtu edhe vendet e tjera, dhe ky trend tani ka në rritje. Trendet e fundit flasin për shembull që dëmet që shkaktohen nga krimet kibernetike kanë të kaluar masën e dëmeve që shkaktohen nga përshimet, nga fatkeqësitë natyrore në nivel global. Prandaj Kosova është po aq e rrezikuar sa edhe vende tjera që marrin pjesë në hapësirën digjitale. Profesor, cilat nga institucionet e vendit janë më të rrezikuara nga krimet kibernetike? Po, krimet kibernetike ndjekin formën dhe metodologjinë e krimeve standarde. Sa më interesante jetë objektivi për sulmuesin, aq më interesant bëhet për sulmuesit i ndjek ato. Kështu që institucionet, të gjitha ato institucionet që merren direktemi me vlera financiare, që marrin vendime, që kanë impakt në shoqërinë, ato janë më të rrezikuara, prandaj bankat, institucionet që kanë ndikim në shoqëri, si për shembull Keku, Keci, gjitha institucionet tjera që kanë impakt në shoqëri, janë të rrezikuara. Sa është problem menaxhimi i krimeve kibernetike në vendin tonë, duke ditur që nuk kemi ecur shumë në këtë drejtim? Po, ne nuk kemi ecur shumë në këtë drejtim nëse krahasohemi me vendet e zhvilluara, por nëse krahasohemi me vendet e rajonit, Kosova ka qenë thuajse ndër të parat që ka zhvilluar strategjinë për mbrojtje nga sulmet kibernetike, që në vitin 2015 një grup të formuar në atë kohë nga Ministria e Punëve të Brendshme është themeluar grupi për draftimin e strategjisë. Pastaj në vitin 2016 qeveria e Republikës Kosovës ka aprovuar strategjinë për mbrojtje kibernetike. Tani më Kosova ka të ashtu quajturin ekipin e vet për mbështetje dhe për përgjigjen ndaj sulmeve kibernetike, që njihet si CERT, si Computer Emergency Response Team, i cili edhe pse në kapacitete të kufizuara me 2 persona, mirë po kryen punën e vet, njofton qytetarët për sulmet aktuale dhe tani sigurisht aty ka vend për rritje dhe për mirësim të performancës. Dhe a shihni ndonjë
të themi që ka mundësi avancimi ajo strategji, a ka interesime të institucioneve përgjithëse që ta ecin përpara këtë strategji? Padyshim sulmet kibernetike kanë bërë vetën dhe Kosova tani ka ndjekur këtë paternë themi të vedisimit dhe viteve të fundit është shritur jashtëzakonisht shumë vedisimi i qytetarëve po në institucionet e Republikës Kosovës për sulmet dhe për dëmet që mund t'i bëjnë. Tani qeveria e Republikës Kosovës, Ministria e Punëve të Brendshme ka formuluar një grup të ri të ekspertëve për të rishikuar edhe ligjin për sulmet kibernetike, që shumë vende të tjera kanë kuadër të kodit penal, mirë po ne tani do bëjmë një ligj të veçantë këtë drejtim, dhe grupi punues tani këto ditë do të takohet dhe të fillojnë hapat e parë për të bërë detajzuar sanksionet dhe veprimet që mirën ndaj atyre që shkelin këto të drejta në fushën gjithsesi në hapësirën kibernetike. Cilat hapa duhet ndërmarrë? Çfarë masa duhet ndërmarrë për parandalimin e krimeve kibernetike? Po këtu janë masa të shumta, varësisht nga sulmuesit e tjerë, po të përmendim ja 4 masa, themi 4 shtylla kryesore, dhe padyshim shtylla e parë është ajo trajnimi, edukimi që secili institucion, secila familje, secili përdorues duhet të jetë i vetëdijshëm për sulmet dhe për rreziqet që i ka sapo të lidhet me hapësirën kibernetike. Secili shfrytëzues, secili del me shënimet e veta online, në internet, qoftë përmes rrjeteve sociale, qoftë përmes vizitës faqeve të ndryshme, duhet të jetë i vetëdijshëm që mund të jetë prej cakë një sulmi të mundshëm. Tash disa mund thonë jo, unë s'kam shehje, jo, s'kam interesant, mirë po sulmet mund të përfshinë edhe persona që në shikim të parë duken të rëndësishëm, por të cilët pastaj kanë indikim që merren kredencialet, që vidhet identiteti i tyre real dhe pastaj të bëhen dëm të persona të tjerë me anë të këtyre. Pra trajnimi, edukimi është besoj shtylla kryesor, pastaj një këshill tjetër dhe një shtyllë tjetër padyshim është instalimi i softvereve për mbrojtje, aty që ne i quajmë antivirus, dhe këta software duhet të instaluar në çdo pajisje elektronike me cilën ne lidhemi në internet. Tu fillu pe kompjuterëve personal, laptopëve, pajisjeve mobile dhe çdo pajisje tjetër duhet të jetë e përgatitur me këta software, cilët në rand parë themi janë vija parë mbrojtjes për sulmeve kibernetike. Dhe pastaj shtylla e tretë, kisha quajtur ato updatimin apo freskimin e pajisjeve. Shpesh herë sulmet ndodhin te pajisjet e vjetruara, pajisjet që kanë dalë nga përdorimi, sikurse që ndodhin edhe në jetën e përditshme. Këtu njekim paten apo moshën e njëjtë. Prandaj freskimi i sistemeve operative, i pajisjeve të vjetra me sisteme të reja, me fajla të sigurisë lartë është pa shtylla e katërt apo veprimi i katërt që duhet bëjmë, dhe veprimi i fundit dhe shumë i rëndësishëm, po jo më pak i rëndësishëm se të tjerët është padyshim pasvordet apo fjalkalimet. Të gjithë ne që hyjmë në botën digjitale përdorim ka një fjalkalim për të kyçur aty, dhe këtu tani duhet kemi kujdes se këto fjalkalimet themi është identiteti jon, kredencialet tona që kemi në botën digjitale, dhe aty këto fjalkalimet i trajtojmë me kujdes. Ti bëjmë themi të vetëdijshëm fëmijët tanë, përdoruesit, kolegët, institucionet që fjalkalimi është themi çelësi kryesor, dhe ato fjalkalime nuk duhet të jenë tani të rastësishme, nuk duhet të jenë themi të qëllueshme, por duhet të jenë sa më shumë të rastësishme, sa më pak të qëllueshme, dhe ato fjalkalime t'i ndrojmë sa më shpesh që mundemi dhe t'i mbajmë mend. Ndoshta me përmbledh këtë shtyllën e 4 dhe rekomandimin e 4 me një fjali që fjalkalimet apo pasvordin duhet ta trajtojmë njësoj sikurse brushën e dhëmbëve. Brushën e dhëmbëve nuk ja japim askujt për përdorim, pashtu duhet edhe fjalkalimin ton dhe mbas çdo 5-6 muajve ta ndrojmë. Faleminderit shumë profesor për gjitha këto informata që i dha për shikuesit tanë. Faleminderit. Atëherë Ermal, na kaq kishim për këtë lidhje të drejtë për drejtë, nëse ju keni ndonjë pyetje, jemi të hapur. Faleminderit shumë Trëndëlin, megjithatë ne po e vazhdojmë bisedën në studio me zotin Shkodra. Selami, flasim pak rreth aleancës që Kosova mund të ketë, apo a ka aleancë me vende të tjera për luftën kundër krimit kibernetik? Po, vendi ynë qëndron mirë në këtë rrafsh, kemë vazhdimisht do të thotë bashkëpunim me institucionet relevante ndërkombëtare, veçanërisht me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me çka jemi mirënjohës ambasadës fytyrë në vendin tonë, e cila ka tregu gatishmërisë na qëndroj afër në çdo moment në këtë rrafsh, pasi që e din që është e rëndësisë së veçantë, dhe me institucione të tjera të vendeve aleate. Na po bëjmë përpjekje që të mundësohet zbatimi plot i konventës së Këshillit të BE-s në këtë rrafsh për krimin kibernetik, dhe besoj që do t'ja arrijmë së shpejti. Vlen të përmendet se në këtë projekt do të ketë një dorëzim të pajisjeve për ekzamenimin e forenzikës, cilat janë shumë me rëndësi, të evidencave digjitale dhe në skenën e hetimeve.
Nga ky projekt do dalin hetues më të mirë, më të specializuar, si dhe gjyqtarë dhe prokuror më kompetent, po ashtu edhe një vendisim i përgjithshëm i qytetarëve dhe punonësve të administratës. Kur jemi tek çështja e gjyqtarëve dhe prokurorëve, çish funksionon kjo çështja e ndëshkimit? Flasim pak për ndëshkimin e këtyre veprave, cilat mund cilësohen penale nëse nuk ka bëj një sulm kibernetik që mund ndodh, nëse nxinet një haker në Kosovë dhe vendoset para gjykatës, çish trajtohen këto raste? A keni informacione? Në të kaluarën kem pas paksa problem me prokurorë dhe gjyqtarë këtë rafsh. Mendoj që është nënçmu kjo lloj vepre penale që ka ndodhur në vendin tonë. Është nënçmu nga gjykatësit. Po besoj që nuk kanë qenë shqiptimi i mosave adekuat në raport me proporcionalisht me rrezikun që paraqet edhe domin vepra. Me projekt kodin e ri penal, të njëjtat janë zgjeru dhe i kanë dhënë rëndësi më të madhe këtyre lloj veprave. Po ashtu në ligjin për siguri kibernetike, i cili do të hartohet, do të sankcionohen të njëjtat dhe besoj që do të ketë një infrastrukturë më të mirë ligjore edhe për gjyqtarë dhe prokurorë që të bëjnë punën e tyre në këtë segment. A kemi ndonjë shembull që kështu mund me veçu sa i përket ndonjë sulm konkret ndaj ndonjë institucioni që mund të ketë ndodhur gjatë këtyre viteve e që mund ta veçoni? Po siç e tha dhe profesori, më të rrezikuar janë këtë rafsh bankat. Po. Ju dini që kem pas në të kaluarën në grup të njerëzve që kanë ardhur nga Rumania dhe kanë keq përdor xhirollogaritë njerëzve, me çka dhe janë dëmtuar. Policia e vendit ka marrë masat e nevojshme dhe të njëjtit që në arrestuar në kohë në një afat optimal, të njëjtit kanë përfunduar në gjykatë dhe kanë marrë dënimin e merituar, me çka dhe janë nevojë të dënimit. Zotër Shkodra, nëse keni edhe diçka për fund, sa i përket kësaj teme, mjaft me rëndësi. Ju falenderoj posaçërisht juve që po përcjellni aktivitetet e segmentit të sigurisë kibernetike dhe bëj thirrje që qytetarët të kenë një kujdes të veçantë kur përdorin kur janë në kontakt me botën e internetit. Salime, faleminderit shumë që ishe në studion e RTK-s dhe ndatë me neve gjatë këto informacione. Faleminderit juve. Të nderuar shikues, kaq kishim për këtë pjesë të studios së Hapur, bashkë takohemi me lajmet e orës 19. Qëndroni me ne.